Kuşa kaçar der. Un. Po hyni, hajde hyni brënda. Po kush e jeti më shak? Bardhyl Kraja. Mjeku që jam e mëruar këtu. E paske e fillu punën duhet qartë dyrt. Ishte puna se... Ishte si ishte puna dhe këtu ka pushtet si... Pre ka jeti. Pre Tirane. E praja dhe këtu ka pushtet si në Tiran. Ka regullan, nuk lam me qartë dyrt ambulance, kujdo qoftë. Nuk lam na. Rriti gjek, e mbarove dhe tyrën. Po isësh.